Sot Halloween-i, si lindi kjo festë dhe çfarë simbolizon? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Kostume të frikshme, kungu të ndriçuar dhe fantazma, këto janë disa simbolet e festës së Halloween. Por si lindi kjo festë e frikshme dhe çfarë simbolizon? Halloween mbahet çdo vit më 31 tetor dhe I ka rënje tek traditat e vjetra evropiane. Filloi me festivalin e lashtë kelt të Samhainit, kur njerëzit do të ndiznin zjarre të mëdha dhe do të vishnin kostume për të shmangur fantazmat. Dita e gjithë shenjtorve përfshinte disa nga traditat e Samhainit. Mbrëmja e parë ishte e njohur si All Eve Hallows dhe më vonë si Halloween. Me kalimin e kohës kjo fest ka evoluar në të gjithë botën, njerëzit vazhdojnë të hyjnë në sezonin e Halloweenit me tubime, kostume dhe trajtime të ëmbla. Origjina e vjetër e Halloween. Origjina e Halloween daton në festivalin e lashtë keltik të Samhain. Keltët që jetonin 2.000 vjet më parë në zonën që tani është Irlanda, Mbretëria e Bashkuar dhe Franca Veriore, festuan vitin e tyre të ri më 1 nëntor. Kjo ditë shënon të fundin e verës, korjen dhe fillimin e dimrit të errët, dimrit të ftohtë, në një kohë të vitit që shpesh shoqërohej me vdekjen e njerëzve. Keltët besonin se në natën para vitit të ri, kufiri ndërmjet botës së të gjallëve dhe të vdekurve u bëi paqartë. Në natën e 31 tetor ata festuan Samhain, kur besohej se fantazmat e të vdekurve u kthyen në tokë. Përveç shkaktimit të telasheve dhe të dëmtimeve të telashtave, keltët mendonin se prania e shpirtrave të botës tjetër e bënte më të lehtë për priftërinë kelt të bënin parashikime për të ardhmen. Për një popull plotësisht të varur nga bota e paqëndrueshme natyrore, këto profeci ishin një burim I rëndësishëm si rehati dhe drejtim gjatë dimrit të gjatë dhe të errët. Për të përkujtuar ngjarjen, druidët ndërtonin zjarfikse të mëdha të shenjta, ku njerëzit u mblodhen për të djegur të korat dhe kafshët si sakrifica të hyjnive keltike. Gjatë kremtimit, keltët mbanin veshur kostumet, të cilat zakonisht përbëheshin nga kreret e kafshëve dhe lëkurat, ku dhe përpiqeshin t'i tregonin fatin e njëri tjetrit. Kur kremtimi mbaronte, ata rregullonin zjarret e tyre, të cilat I kishin shuar më parë atë mbrëmje.